tinga kuzhina nerit. Sot kam vendos me u tregu se si pastroj dritaret, që mos t'jo jesin asnjë shej, pra. Koha mirë ka morë Ramazon, elhamdulillah, na ofru me pastru banesën kështu pak ma mirë, edhe pse i pastruj na gjdo 3 javë dritaret, por përbohon prap nga shiu, si që për shefni, pra, normal nga shiu përbohon edhe shejja. Qa na nevojitit janë? Uj i ngrohtë, shampon ose detergjent i enve, ufull, si dhe këtë ujnë e enlarsës ose macinës e enve. Andej na nevojitet një sëngjer, ne i thujmë sëngjer, ka oma dugagjinit, edhe këtë pra kur e largojna ujnë në dushkabin. Ufla është shumë e mirë, si kurse për pastrim të gjomave, pra, si kurse për pastrim të dritarëve, këtë plastike në bardhë e bën bardhë e shëndrit. Ta shëmurim pra në ujtë e ngrohtë, hedhim pak shampon të enve, hedhim këtë ujnë, plan shpyllo që është për enlarse, mandej hedhim pak ufull, edhe e fusim brenda sëngjerin. Sëngjeri është pra që nuk i grith as të ngjyrat e as gjomat. E fërkojna. E largojnë krejt shenjat edhe u flosh shumë e mirë për arsye të insekteve nuk ngjiten për dritare. Omash këtë plastikën e bardhë, e terim me një salvet ose një rrëmb. Gjomat vetëm me këtë pra e ja largojna ujnë. E kom edhe atë maqinën pas ta fatë për dritare, por nuk e kom mush me batari, kështu që se prita më mush heq, alhamdulillah kemi durt. E shepni se sa mirë pastrohen. Pra tashti pastrohen në anën tjetër gjami. E shepni pra rezultatin në dy andë se si pastrohen gjamat. Me të vërtet asë një shej nuk jo jetë. Edhe e shepni pra si pastrohet edhe plastika e bardhë që është. Kështu nëse i pastrohen pra si jo jesin asë një grim sheja. Koha mirë, mashallah, 17 gradë të nesën. Ta man pran vera se bëll. Na ka mytë virusi. Kështë që dalim në ajtë postërt. Morim frym. Shlirë. Kështu pra i lojna deri në fund. Lohen shumë shpejt edhe i kemi pastru dritare të i për mirë pra.
tash pra e kemi pastru edhe dritaret. Si që përshifni, janë pastru te për mirë, me të vërtet uflën mos harani mja qitë, sepse nuk ngjiten në për dritare insektet, pra nuk ja lojnë shenja. Këtu mesin e pastrujna, po ashtu mesenxher. Pastruhet shumë mirë, pra. Këto shajat e zeza që bohen në për plastik, largohen prej ufullës, se që për shifni edhe vetë. Edhe i terin pra me këtë rubin ose salvetën edhe nuk jetë kur gjo brenda. Nëse do një taman dritohet me pastru pa asë një shenjë. Normal, nëse keni pra dritore shumë, se do mos në përshpija pra, endroni ujin 2-3 herë që mos bëhet uj i përlyt me qenë, sepse nuk është posit pa me më konë uj i përlyt, edhe i pastroni krejt kështu deri në fund, e shikoni fantazijën pastro. Kështu i pastrojna deri në fund, pra krejt dritaret. Desha të ndoj me juve këtë ide që na vynë se cilave prej motrave është që nuk na jet asë një shenje pra në dritare si për pastrimin e gjomave, ashtu edhe për pastrimin e këti plastikes pra të bardhë me ufull perfekt pastrohen. Juve, ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mija, nëse provoni kështu, e shifni vetë edhe bindeni vetë pra për rezultatin e pastrimit të dritareve, që nuk ju jet asë një shenjë. Nga kuzhina njerit ju them, deri në idenë e pastrimit tjetrën ose recetën e gatimit, ju them, miru pafshim!